Pe jeep, nga haria dhe gëzimi. Hajderi, hajderi. Hajderi të dashur. U çfar blofi këtu? Hajderi të dashur banor, hajderi. Jepni. Hajderi që ju ka dalë shpirti tu a shtrumër brapë pika. O, zotë i marë. O, hajde, bra, hajde. Hajde, hajde, një nga një. Hajde, një. Hajde i pari. Ja, o, zemë. Le të shohim kush hyn i pari. O, zemë. O, hajde, shruar. O, si se ka rëmë. O, zëndër! Ka shumë një që prisë! O! Po, po, hyri a i! I shumë kërkuar i! O, zëtë! A i që se s'pikë që... O! Hyri, hyri mami! Hyri mami, ajo e mamja që komandon qdo gjendje të shpi! Ajo, gjigantja! Po, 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 do na plasësh zemra. Çe ndonja ti tre gjona po s'ka gjë. Ka çe plasësh. Sa pak kemi. Kto i hajm kollaj. O zemra, do na plasësh. Un tha, grazie. Un tha ta ishi. Ulo. Ha më ulo. Ka qenë më vetë ka një fillim me këtë çe tjetra. Ja tjetri me me. Po un pini do të bësh gjithmonë. Faleminderit. Un tha se ishi më shumë, bota duhet zonja ti. Duhet më ulo më shumë tash, po kshu e? O zot. O my my. Sot tash. Ky ushim ishte brillant. Ne fjalë çes duhet. Tani do t'i analizoj. Ju meriton. Ky kesh bre. Nesër më mirë. Ky gena na k. Nesër bëjmë çik çik. Ky kesh. Ishte me një zë brillant, me një energji. Ua me lot. Me lot. E, po sa mirë knuto çuna. Sa mirë. E ti ma bite më. Për Zotin, ua. Po ju meshkujt e Kosovës, shqiptarët e Kosovës jeni dukeni gjithë sikur knoni. Në që jeni zot trash, edhe jeni të mështet mirë, edhe knoni shumë mirë. Sa ka ulërit. Ua, ua, ku i ka ulërit për Robin, ulërit për Julin, ulërit për Meritonin. U kënaqja tu i gjuçuna tu knon. Store, store. Për Zotin, u kënaqja. Lind pyetja, a do jenë më njësoj? Apo do vazhdojnë të marrë rogjes? Hajde, deda! O, Graciar, vajdi se më të marrë. Hajde, deda, hajde! Pasurje, veri pasurje. Ata shi deda ndaj me njën. Merë këtë, merë atë, gjëbë, gjëbë, gjëbë. Tu njerëzit po vujnë ti në atë shmen. Ta shi gjithë eglën të gjithë natën do mundohen si t'ja dalin dhe si t'ngryshen strategjira. Pas atyre akuzav që mi ka bo për ngacmim seksual, jam shumë i lumtur. Ua, s'më beso që kam fol me gjithë. Ti marr. Je tallur me. Jo, zemër, jam tallur. Pastirmat e mia duke i udhën konotacion seksual. Gatmim seksual gatmo moshatarët e tua. Po ikëm mami, mami lojës. Lutem. Të lutem, a? O, cuna. O, o, pinok. Ka dalë unda sa i pinok. Të lutem, mami lojës. Mami lojës. Për nesër, ora lojës. Tani, të bëjmë i gëzuar, moshatarët e tua. Për gocën. Po. E Julit, edhe o Zot ju lë një fatë mbarë, edhe ju plotësofshin gjitha dëshirat në jetë, dhe tjetra për zbulimin e çdo personazhi. Te tortja, te tortja jo, s'do e përfshija këtë gjë. Jo, se është perfekt. Okej, po po vëzuar për veten time. Ashtu. Qa është kjo me? Për të gjitha. Nga mami dherë të... Mami pikjat, a nga të tavolina sot. Nga mami dherë të më i forti. Qështu atë të hedi atje, si një zonjë, me pini gotë. Dherë të ata që nuk shofin do të në sy, nga mashtrimet që bëjnë. Vetë shkojnë, hapite, se aron që jo në kamerat. E dherë të ata që jo s'ka një pandorë dytë, du me i ratu mba mu kur bë në Romeo. Qa kemi zemë? Se të dojgjë ty, të dojgjë gjëty. Ikni, ikni të tratë. Mami, shkoj qik se gjuna. Mami, sy është të bucarë. Për të rëmë Romeo se përdore e rollën nga Ciano. Gjeste që janë bërë këtu. Të lutem, ta nuk bëm pjesë të personajës. Pas në shtunë të kërra dhe në ti për të darë. Nuk bëm pjesë. Ska lidhi me komentu. Nuk bëm pjesë të as të komploti, as të seriali. Nga lidhi nuk mund dhjesë zëri farë. Nuk po për kështu që mos më dërri. Kështu që kam të shkohë të respektojmë. Jo, për tregu marrëdhënien fal
Enzo për të treguar se si janë këta në të vërtet, se si krijon ajo mami Loles gjërat këtu e të gjitha këta. Romeo, qeka kështu si qeka, për ta vërtetuar, ti nxjerr diçka nga jashtë. Ti nxjerr mesazhin duke mos përfshirë asnjë banor. Mesazhet personale nga jashtë. Po ti nga jashtë, ai ke shoqëri jo. Po dhe respektova dhe ja ruita figurën. Ja ruita figurën. Pa ja ruita figurën. Po ti këtu ke qenë duke të shkoni të dy se keni kimi. Ti e futën vallat ose ti nuk i the Romeo. Nga gjeste. Nga çka ke ti shpirt? Nuk i the Romeo ti shkon me këto. Ti të shkoni të dy se keni kimi. Çka keni? Ma apo të erdhi Lola tu an kush pa? Tu an kush Lola te Davelina? O Lola, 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 që të bënte kaq të madhe dhe të ishim këtu. Për çfarë jafshi? Dhe tishte jo e vërtet. Për Tiran Romeo. Reina, I love you. Ishe si dritë. Ishe dritë djeli, Reina. Mateo, flokët, bak, flokët. Pse shqetësohet, nëse është një dhe një ishte? Nëse nuk ka asnjë në vërteton që e shqetësohet. Romeo, tu në këto shtëpi, është i lidhur me të dashur dhe po të një histori treshe këtu me Rionë në mes që po e fusi pa dash. Ja ka thënë që është falco. Kështu që pse shqetësohet kur Eriola mendon që kjo lidhje është falco? Eriola i ka thënë vetë me gojën e vetë. Unë mendoj që kjo lidhje nuk është e vërtetë. Pse shqetësohet pra? Nuk po ndan një çift që shqetësohet se është emri i saj, mo, që ti ka thënë se vdes për Romeo. Nëse nuk është e vërtetë, pse shqetësohet? I ka thënë ti vdes për Romeo. I ka thënë kjo. Egla i ka akuzuar, i ka thënë ti. Po Francesca i ka thënë se vdes për Romeo. Të dëgjova më sy të mi duke pi kafe në slivingu. Nuk e mohoj se kam mohuar. Ti vdes për Romeo, më i se ti do të jesh me Romeo, çaj nuk i se më i motër. Ti do të jesh me Romeo, mos fut fjalë në gojën time. Ti vdes për Romeo, ti vdes për Romeo, për Romeo. Po, jo ti do të jesh me Romeo, kjo është tjetër gjë. Ti vdes për Romeo, mos mund të merret në shumë gjëra. Edhe dikush që shajrat Lolës, ti vdes për Julin. Kjo do të dikush që shajratja. Ti je mbrojtja, ti je mbrapa. Fra, që ti nuk ke të lejo të them diçka. Qesharake këtu, e di çan bën për qesh, po jo për qesh për mirë, po mbo për qesh është qesharake.